Mesazhe hyjnore. Dituria e përmbinatyrshme e Zotit, pjesa e parë. A keni qenë ndonjëherë në ndonjë laborator radiologjie? Ai që është i sëmurë qëndron përpara një aparature dhe mjeku shikon atë që syri i njeriut vet nuk mund ta shikoj. Pra, kjo realizohet me anë të rrezeve rëntgen. Me të vërtetë këto rreze kanë një rëndësi të madhe. Ato japin një ndihmë shumë të madhe për diagnostikimin e sëmundjeve të njerëzve. Por megjithatë, fusha e veprimit të tyre është e kufizuar. Kështu misteri i shpirtit njerëzor është i pamundur të shqyrtohet. Kjo është sfera më e vështirë e jetës dhe nuk mund të shihet nga shumë veta, qofshin këta edhe njerëz të ditur. Por ka ekzistuar dikush për të cilin kjo botë e shpirtit nuk ka qenë e panjohur dhe e fshehtë. Kjo ndodhi për vetë faktin se ai kishte rrezet e diturisë hyjnore, dhe të gjitha ishin të zbuluara përpara tij. Ai shikon jo vetëm thellësitë e shpirtit njerëzor, por edhe thellësitë e shekujve, misterin e historisë së brezave të kaluar. Nuk është e vështirë të kuptoni se pse bëhet fjalë. Bëhet fjalë për Zotin ton Jesu Krisht, që si biri i Perëndis kishte këtë fuqi të përmbinatyrshme. Ungjit na tregojnë për shumë ngjarje që flasin qartë se sa e mrekullueshme dhe e përmbinatyrshme ishte dituria e Krishtit. Nga të gjitha këto, le të dëgjojmë sot një ngjarje të treguar nga ungjillor Marku. Shkëputur nga ungjilli sipas Markut, kapitulli 2, vargjet 1 deri në 12. Në vargun 8 të këtij leximi, theksohet se fryma e Zotit depërtonte edhe në thellësitë e mendimeve të njerëzve. Asgjë nuk ishte e panjohur për atë. Këtë varg le ta mbajmë mend mirë. Sigurisht, ndoshta ju dini edhe ngjarje të tjera që tregojnë për fuqinë e përmbinatyrshme të Zotit. Zoti e dinte shumë mirë se do të dorëzohej nga Juda, sepse Isui e dinte që në fillim cilët janë ata që zbesojnë dhe cili është ai që do ta tradhëtonte. Edhe ndërsa ata ishin duke ngrënë, tha: "Me të vërtet po ju them juve, se një nga ju do të më tradhëtoj." E dinte vdekjen e Lazarit. Lazari miku ynë fjeti, po shkoi që ta zgjoj. Zoti në mënyrë të përsëritur u kishte folur që më parë nxënësve të tij për pësimet, vdekjen dhe ngjalljen e tij. Këto profecitë të tij na zbulojnë qartë diturinë e përmbinatyrshme të Zotit. Në temën e sotme, do të ndalemi në profecinë e Zotit për Jerusalemin. Në vitet 30 deri në 33, kur Zoti ishte duke zhvilluar veprimtarinë e tij publike, gjërat ishin në një zhvillim shumë normal në Palestinë.
por me gjitha të, syri i Krishtit shikonte në vrullin e asaj epoke, çdo gjë që kishte për të ndodhur më pas, deri në hollësit e tyre më të vogla, dhe para thar shkatërimin e më vonshëm tragjik të Jerusalemit, që ndodhi pas 30 vjetësh. Kështu, një ditë kur dikush nga nxënësit e tij tha: "Mësues, shiko çfarë gurësh dhe çfarë ndërtesash." Jesui ju përgjigj në mënyrë profetike. Ishe këto ndërtesa të mëdha? Nuk do të mbes gur mbi gur që të mos rrëzohet. Më vonë, gjatë hyrjes së tij triumfale në Jerusalem, siç na e tregon ungjillori Luka, kur u afrua dhe pa qytetin, qau për atë, duke thënë se, si kur të dije edhe ti, të paktën sot në këtë ditë tënden, ato që janë për paqen tënde, sa mirë do të ishte. Por tani u fshehën prej syve të tu, sepse kanë për të ardhur ditë për ty, dhe armiqtë e tu kanë për të bërë hendek rreth teje dhe kanë për të shtrënguar nga të gjitha anët, edhe kanë për të rrëzuar poshtë ty dhe djemtë e tu, që gjënden tek ti, dhe nuk kanë për të lënë tek ti gur mbi gur, sepse nuk njohe kohën që erdhen për të parë ty. Dëgjuat emisionin Mesazhe Hyjnore, Radio Ngjallja, me ju për një shoqëri dashurie.